Ndryshe. Mirëmbrëma të gjithëve dëgjues të Albania Radios, po sidomos ju dëgjues të Ndryshës, si na keni pritur për një javë rresht, për të pritur të martën orën 6 ku vi un, Adi, Vini, mirë, Anxhela, Alisi e shumë të tjerë për të bërë këtë emision fantastik, do thosha un. Ai shumë na ka marrosur kjo emision sa kemi filluar të shesim tangëllik gjithkohës. Ja, e ke bërë? Po patjetër, patjetër. Jo, mirë, në vërtetë se jo jam VIP se un bëja të ndryshën, ne jemi VIP pas e bëjmë të ndryshën, ha? Ke bërë universiteti, patjetër. E ke bërë? Delirim, delirim i madh. Mirë, na shëndezur po çikuj që tregon që jemi online, pra, mirë. Po çikuj, tu ke mendje, po çikuj. Po çikuj. Po çikuj, sa tregon zakonisht po çikuj? Po çikuj. Po çikuj në Greqi, por s'm sa tregon një po çikuj? Ë? Amsterdam. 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 Domethën po çikuj tregon erotizëm. Erotizëm. Por emisioni nuk është erotik. Është gati gati organik. Ku do të thoshën gjë tjetër? Jo, nuk do të them. Një përshëndetje veçantë, një përshëndetje veçantë shkon gjithë aty që po ndjekin këto momente nga makinat e tyre në trafikun e Tiranës ku ora 6 ditën e martë sigurisht nuk është kaq e lehtë të ecësh në Tiranë orën 6, nga ora për shkakun diku nga 4 deri në orën 7 është nami, se 7 deri në 8, por gjithsesi ne jemi shoqëruesit më të mirë të makinave. Siç e kemi thënë tjetër, për gjithë trafikantët tani që ndodhen, sepse trafikantët për qenë qartë, pra për ta shpjeguar pse i themi trafikantë atyre njerëzve, që ka njerëz që shkaktojnë trafik. Dhe këta janë trafikantët. Po pse mos thotë quhet trafikant? Trafikant. Ai që shkakton trafik quhet trafikant. Trafikant atë po them. Trafikant edhe policia. Policia më policia. Ata bën më ke trafikant. Trafiku ata bën më ke ndonjëherë. Ne pas herë domethënë. Mirë, sot Salsano na mori të katërtve dhe na çën palestër sepse nga kjo e marr deri në fund të këtij edicioni, pra të këtij viti do të kemi gjithmonë çdo të martë një orë përpara emisionit do të kemi stërvitje në palestrën ku sala na dërgon. Jo vetëm stërvitje. Stërvitje. Po do kemi dhe në zhdrëvjellore, që quhen këto fjalë të shpejta që bëhet zakonisht për pizza prit në prill pirç. Ose kupa pika pak, kupa pika pak, kupa pika pak, kupa pika pak. Në ti çe rekod do thua këtë? Se Anxhela është rrjedhshme vet Anxhela. Kupa pika pak. Anxhela nga që vjen orën 6:20 këtu, bën prova rrugës bën shumë. Është bën ca gjëra kështu. Mirë, le ta nisim me një thoni çante na qiu. Pas qimes si qumshit apo pas qenit. Çfarë kjo? Na vjen një shprehje tani taze, një taze. Siç ke dhëmbët ashtu ke edhe Instagramin. Kujdes, duhet të kesh kujdes me fjalorin sepse na kanë ardhur për kontroll. Jo. Po. Ta kthej kokën. Kthej kokën nga dal. Edhe shihesh kush është. Po. Personi, do të thon, konkurrenti që hyri në studion e Top Albania Radios është... Kush është? Ona! Mos, mos e vrave, mos! Mos, kush të e vrave? Kush të e vrave Olën e vrave? A te kemi të ftuar sot, në emision Olën? E Olën e kemi suar gjithmonë, vrave? A kemi të ftuar gjithmonë? Ajo është gjithmonë që na survejon nga largë. Mi pra, thënja është... Si që ke dhëmbët, ashtu ke dhe Instagramin. Për si dhe ka Instagram e dhëmbët? Si s'ke dhëmët ke Instagramin? Po ti që i ke dhëmët e vëna, si e ke Instagramin? Cop, cop. Cop, cop. Në më thëmë, Instagramin Luizi, Luizi ka të vëna dhe Luizi. Të vëna i kaj? Po të vëna të bardo rapetit? Më qënë si ka, kosto madhësht. Dhëmbët. Gjithta që kanë bër, ashtu kanë dhe. A do të thënë duhet bëjmë dhëmbët ne? Po patjetër, patjetër s'den në Instagram. Po si bëhet prova dhëmbëve, digjë? Si bëhet? Që i ke bër mirë apo jo, si bëhet prova dhëmbëve? Me gom, është me komision që ti buzqesh, e thonë ato sa mirë i ke apo? Po, juria ti është specializuar për të dalluar buzqeshin që vjen nga zbardhja e dhëmbëve dhe nga rregullësia e dhëmbëve, sepse sa më të rregulla e dhëmbët, pra sikur dhe artikulimi që ke ti, masi rregullon. O nona. Ose mund të bësh dhe gaga. Po bëre kështu për shkakun ta dallojnë ato. Mirë, në këtë ditë sot ditë sot sigurisht do kemi të ftuar në orën 19:00 psikologe. Një vajzë shumë interesante, psikologe, që sigurisht e ka nisur karrierën e saj, unë u habita fare kur e mora vesh, po do e pyesim kur të vi këtu. Si këngëtare. Jo. Po. Edhe u habita. Gjithsesi, ina ka qenë dhënë përputhën, duket. Po, patjetër, aty mori atë. Ah, si është një shprehje thotë. Si më thënë atë startin e parë për të fluturuar. Sot dhe një shprehje. Bachelori në përputhen dhe masteri në Big Brother. Ashtu është tash, ha? Do të thënë gjithë me master këta, ha? Ne kemi bërë shkolla kohë. Ata që kanë marrë përputhen kanë marrë vetëm bachelorin. Bachelorin. Kurse po vao Big Brother kanë marrë edhe master. Kanë marrë masterin. Është quhet master shkencor apo vetëm shkencor? Shkencor, vëllai. Mirë, atëherë do kemi Ina Kolçaku në orë 19:00 këtu në Ndryshe me një intervistë sigurisht që ajo nuk e ka bërë asnjëherë as në televizion. Si vetë. Por pas pak do futet Anxhela sepse do na befasoj me telefonatat e saj kurth. Por le ti lëm vendin tani. Jo, themi e që... gjitha për Vin Xhixhon tash. E cila kjo javë, kjo javë do na befasoj me këtë këngë se tha, nuk do ta tregoj çka këngë është ta.
Kjo javë është dhe java i lajmit të madh salës. Dhura të dorë Albana gjata, por është gjatë. Çado, çado. Jo, s'ka gjë, thash. Do ta thuash apo jo? Jo, është. Filloi edhe një vino. Edhe një vino. Edhe një hec. Ja sa filloi diskusioni, hec. Është kthyer Lulvasha, sa për t'jeni? Është kthyer mbrapsht? Lulbasha, më thash Lulbash. Është kthyer mbrapsht Lulbasha. Është kthyer në politikë, më thënë. Është kthyer politikës. E çfarë duhet ne na plasim? Jo, është kthyer informacion rëndësishëm. Po çfarë do këtë informacion? E do po. Vërtet është kthyer, mos e gabitem, ku bëra kot. Më vërtet? Kthyer. Bravo. Kërkon të marrë PD-n, këm gulës më. Lulbasha. Bulvasha, Bullash. Lëna më sapit mirë. Atë dhurat të dorë Elvana Gjata. Po, no, no. E cila pas një gati një muaj ka recitali e saj këtu. Ja, ku jemi ne në këtë ndërtesë. Elvana. Elvana po. Po, pra po. Elvana po. Shihoni edhe ju që jeni marrë këtë numër sepse pas pak do na vinë në studio Anxhela për telefonata të kurth. Ridoso herët. Gjithsesi, pavarësisht nga kjo këngë që e uli pak ritmin, krahasim ato të Elvana, më pëlqeu më shumë Elvana, vino, vjen keq. E unë që kam shumë. Apo nga që ti e ulë që mos binte shkëlqimi i Anxhelës sipas vinte. A e kuptova? Mirë, e ka përkastitë vini këtë gjë. Themi. Jemi rikthyer prapë në Anxhelën. Themi atë këngën e Elvanës se zgjota vetë sepse nuk të tes për Elvanën. Bravo. Bravo qoftë. Mendova që ishte gjithë merita. Unë faktikisht nuk do të kem mundësi që në datë 22 qershor të jem aty, do kem ca plane të tjera. 23-22. Sa punë 22 qershor. Shumë mirë. Mirë, jemi rikthyer pra sepse Adi më zgjo prest. Pret? Jo, s'ka mas i letër, vëllai. Jo, jo, kushtoj që s'ka letër. Populli na ka lënë sot. Ti mos i po pret telefonat e kurrë, kjo është mas, mas gjashtë gjysmës. Jo, jo, ti duhet ta kesh një letër. Ti duhet ta kesh një letër nga populli, se ndryshe ku do shkosh ti pa popullin tënd të dashur? Populli ne me zor na pret. Tu lexojmë letër. Letër, nëse s'ke skella. Ma trego pak as letër. Letër? Nëse populli. Nëse populli ka letër. Nëse populli ka hequr dorë nga letrat për të bërë. Letra ka, por pse jam unë Terezia burse. Çka ka zhë letër që të pëlqen? Jo, m'pëlqen më pa. Edhe s'pëlqen. Populli ka nevojë për ty aty. Okej, mirë, mirë. Mbroma çuna. Mirë. Sot jetë është opëti. Sot jetë, ha, sot jetë. Mi mbrëma. E gjokaj shumë sa unë kam filluar të ju them juve më shihni si shok, edhe populli ka filluar më trajton si shok. Je më se e vazhdo në fjallin. Ah, okay. E ka ndarë në dy pjesë, okay. E ka ndarë në dy pjesë. Mi mbrëma quna se është këshu. Mi mbrëma quna? Aha, mi mbrëma quna. Përshëndetje, Anxhela. Oh, vdicja. Përshëndetje. Oh, që ka shumë gjentit. Si jeni. Edhe kjo është moment e këshu, ka ka që e divorcuar. Se nuk e di pse imagjinon që jeni vetë shprisht. Po i them, po i folë pak me edukata e ulçukë. Po po, sidomos kur më thua përshëndetje, është ashtë lutem mos. Nuk e di pse imagjinata më thotë që jeni veshur mirë thot. Jemi veshur mirë. Jemi veshur mirë. Me gri thot Anxhela apo jo? Me të kuqe, me të kuqe është mono aty. Me gri është po jeshin drejt. E ka mono. Nice, Muço jam. Muço. Përshëndetje Muço. Ai Muço. Ky do ta ketë Mustafa gjatë, besoj, a? Apo Et më knajsh me këto emra kë mumo. Muço. Ku i gjen këto letra me këto emra? Jo, shqyrë që të kam Muço. Muço, Muço. Muço, Muço, Gjani, Muço, Kapedani. Kam një problem, thot Muçua. Muçua. Qëfar problemi ka? Muçua. Apo e kjo është tekstike Muçua. Muçua. Se me qume e kam e tërbe, për prisë, do t'a lezoni, do t'a kuptoni e vonë. Kam një problem dhe duhet të ndaj me ju në copa. Pa tjetër. Në copa? Në riska. Muçua, dashka të ndaj në copa. Në copa. Kam pyetur në shumë vende, por më sugjeron të kontaktoj me ju, pasi më thanë se vetëm emisioni juaj mund t'ia përgjigje dhe që keni diçka të veçantë, se i shikoni gjërat ndryshe. Po patjetër. Ke gjetë vendin e duhur, Muçua. Ne jemi ndryshe. Muçua, jo. Muçua. Muçua. Ma Muçua. Jo, po kur i thet Muçua do të thotë, se Muçua si je? Muçua. Pra i themi Muçua. Muçua be. Jo, jo. Muçua. Si duket atje Muçua. Shive, prit, vino më mëse. Ajo pra ja. Skuptoj këtë. Shiko si vazhdon. Shiko si vazhdon letra. Se do vim pas Biraste, do ti e çon. Ti ne do zi në fund po çon ti na arrestojnë në fund. Muçua duro vllai, se kanë mohbet. Po fal, Muçua çfarë thot? Me që ishim të Muçua dhe vini e tha mu ngrit mëndja, thot Muçua një dit dhe para disa muaj shbleva në Holland një lodër seksi.
Dildo. Thon ndryshe dildo. Dildo quhen ato, s'mos e di. Ose vibrator. Bravo Sale. Dildo i thon në gjuhën. Pa, pa. Femërore. Po ku? E vërtet është. Po ku dreshin u josha nga shitja? Dhe reklama, po, në Holland, në Amsterdam. Dhe reklama që mbëri për të marrë serinë e fundit prodhimit tyre një produkt shumë i përvaruar teknologjik. Jo, more, si ishte kë produkti? Ja, ku shumë për kurioze e para. Ja, se ti qa thot kjo, po. Un është prodhimi fundit 2023, ëh? Un dhe s'para marr vesh sot muçua. Ti ke prodhimi teknologjia sepse sa vite ke ti? 2018 do të vini. Na fal Muço, na fal Muço. Muço vazhdon. Unë s'para marr vesh nga teknologjia, sepse ajo gjëja, sepse do të më ikë shumë, ëh? Sepse ajo gjëja funksiononte me internet 4G. Internet 4G. Ti je ka shumë shumë. Do të ketë internet ajo me wireless? Po, me wireless. Çe kush e komandon këtë? Po ku ti qe? Dhe me shumë opsione thot. Ëh. Çe ka i ri shumë ky. 2023. Kush më vjen nga teknologjia ngel. E para ban për relike. Na fal. E jo s'ka gjë. E para unë jetoj në një fshat valor. Dhe aty nuk kam internet. Pa ke bler kod Muço. Por ja kam gjetë të zgjidhjen. Seri mbush. Seri mbush nga një nga këto operatorët telefonik. Mbushet a ime. Po qa 10.000 lekë me... Si kartë, mbush kartë në gjene. Por Pa që ka në telefon. A i mu të stasi ma. Êshtë telefon viva voce. Ma në tua frikojnë se dhe alo alo. O se randera i kjo të tjetë. Por problemi më i madhë është thotë se para pak ditësh kanë dhirë opcionin upgrade. Dhe s'ko ti si t'ja bëj. Besoj tek ju që do m'jepni një zgjidhje ose nëse njihni ndonjë IT për më shumë info. IT njohim sa dushë. Si tani më shumë çfarë? Oh, ja. O kam gjithë me not. O nuk di. Tashi, çai të shtam gjë. Dil do që mbushet, që mbushet si telefon. Po që e pra si e bën upgrade. Tash një sekond. Ai thon gjë ai aty se çfarë përfshin ky upgrade. Ja, ne mund të themi, nëse ja ka shoqëruar produktin me ato flet palosjen, duhet ta lexoj, duhet ta lexoj që janë në disa gjuhë, e ke pranuar? Është në disa gjuhë. Ashtu shikoj. A do ka dhe kinezë? Kinezë, gjitha gjuhët e bëjnë. Po mirë, na bëri kurioz, muçua. Nëse nuk ka shqip, nëse muçua. Tu çua ti? Tu çua dhe muçua. Dan dimë muçua. Po vim çan të kemi. Si, i 2018 me dridhje. Fikni Muçon se tuçu. Do të animoni Muçon jo se unë mendoj që të kalojmë pak publicitet. Do të animoni Muçon. Të animoj kjo për imo. Shqy si është taj. Kërë natës. Jo, që është përgjitë e muqë aktu. Përgjitë e muqë për publë. Përgjitë e muqë për publë. Përgjitë e muqë për publë. Ka marrë për si për të. Unë më përgjitë e muqë ndjesë. Unë më përgjitë e muqë ndjesë. Shumë që për halët e popullit, Adi sot është me lotë në sy. Jo me lotë në sy, po dhe shpirtrisht i vrarë. Që nuk janë zhjetë do të problemin muçuat. Muçon ndro... Ndro dildo. Ktheu do të jemi në 18 si ne kod. E don opsione muçuat. Jo, lutem shumë grafik, sepse do kemi pak publicitet dhe pas pasaj do kemi telefonat në kurs. Ua, diqa mbarova. U mos e zgjat, ne vino, ezi që qitëm që vino, ezi.